Përshëndetje. Si je? Mirë. Qysh je? Mirë, se ka dhënë një hodë. Mirë, faleminderit, me ty kena luajtur edhe më përpara apo më duket? Një herë, po. Jo, një herë, një 3-4 herë. Një 2-3 herë, po. 4 herë, 5 herë. Qashtu diçka, po s'kom fitu një... Do me dhe jo, ke fitu një 2-3 herë. Një herë. Një 2 herë. 2 herë, po. 2-3 herë. Po se po harraj. Qysh e kja me për ata që s'njuhin? Arben. Arben, je prej cilit ven? Prej Mitrovicin. Prej Mitrovicin, Prishtin, qka po banë sot në Interrex? Vëtë ndolla me shqo dhe artikoj me dlej. Po, a? Shumë bukur. Afro këto, e ke mundësin me fitu një dhurat prej Interrexit edhe prej Gjurim Demës në emisionin Humë se fitan. Mirë po, do është me bo një loj. Apo e shek këtë kolicën e kuqe këto. Ose këtë shportën e kuqe. Që si forme, e kanë shporta të cilat janë të vendosura dikon në rreth marketit. Edhe në ato shporta janë vetëm 4 produkte, si këto të princit. Do të thotë janë 4, 1, 2, 3, 4. Ato nuk janë të princit, po janë të ndryshme. Artikuj ndryshme. Artikuj të ndryshme. Kime gjetë, i ki 4 minuta ko, me gjetë shportën, edhe qato produkte që janë atë, dosh me i këthy në përvenat të cilët ju takojnë. A e ke kuptu? A jenë këto, në Interrexin këto, dhe më thonë, mremë? Jo, këto janë në park Gërmis, në Interrexin? Në Interrexin. Këto janë mrena, këto janë në Interrex. Do të me gjithë, janë qështu shporta, janë të vetë, i kanë 4 artikuj mrena. Do të thotë, unë te prej që to e fillojmë lojën. Loja fillon për 3, 2, 1, shkojmë. Vesh ma shpejt, vazhdo sa ma shpejt, qash ma mirë për ty. Jo, qash shporta, din qëfar është. Shkojmë. Deri sa ta gjenë shportën. Ku është të bolin deshje, hajde shkojmë, anën tjetër. Ma shpejt, ap. Sprint. Do të shojmë ku është shporta. Dhe e ka gjithë shportën, që ashtu merë me shport, me jo, shko me shport, gjej artikuj të janë. Kime këthy mas pari, që qëto je? Në sektorin e qaj, që ku e ki qajin? Koncentro, se s'ni mojna moj, jo, gjeje, ku është? E, venin. Hajde. Që këtu ku e ki, hajde, shkoj me tjetër. Po, që, hajde, shkoj, gjeje cili është qaj. Shko. Koncentro. E ka gjithë ma në fund. Shkoj me, qka t'ka metë prej produkteve, okej? Ta shohem, e ka orizin. Bravo orizin, edhe higjena. Shkojmë, tek higjena. Ma shpejt. Ajde, sprinti. Shkojmë, ta shohem. Edhe. Ja ku është, stop. 2 minuta e 33 sekunda ka rrit me përfundu lojen. Kam gjej. Hajde me mu. Lej shportën këto. Hajde me mu. Shkojmë kështo. Deri tek bicikleta. Ku edhe kime marrë shpërblimin të cilin e ke fitu.
Po vazhdojmë, po vazhdojmë, po vazhdojmë. Dhe këto do ta marrim u shpërblimin, i cili është për ty. Mund është me hap shpërblimin, me pase çka ka vren. Lirë 50 euro. 50 euro. Po, artikuj. Artikuj, qatë artikuj që i ke këshirë, mund është me i ble me qëtë kupon sot në Interrex. Është dhurat prej Interrexit edhe prej Gjelimdemës. Përndejt e sotit rujtë e sfet. Falim, ndjerë qëmë edhe të që e ardhe e po pjesë e misoni. Të më tonë, kalio bukur.